Të bëhesh nga Michelle Obama është libri që shpia botuese Duda e sa po kanë nxjerë zonë sotrin e gjithë botash duke folur për këtë libër. Miliona gra në mbar botën e kanë lexuar dhe gjithë duam të dimë edhe ne burrat madje se si është të bëhesh Michelle Obama. Arlinda Duda është botuese. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi të jam në studion tuaj për herë të parë. Jam për herë të parë. Edhe pse bashkë jemi prekosh, po që gjithsesi është kënaqësi. Po në këtë studio po. Bashkimi takuar vitin e parë për të folur për librin e Barack Obamas. Ko, na lini udzimi. Një histori e çuditshme në fakt Blendi, sepse pavarësisht se ishim njohur atëherë së bashku puna jonë e parë të dy së bashku, ka qenë pikërisht promovimi i librit Guximi për të shpresuar, manifesti i politik në momentin që Barack Obama shumë pak veta e njihni, sapo kishte nisur që të bënte le të themi të turin për për president, dhe ndërkohë ishte e pabesueshme fakti, madje ka qenë përpara, ka qenë te primaret, ishte para se të bëhej president. Përpara se të bëhej president. Dhe kisha shkruar këtë libër, por ç'është ky njerëz që del kështu e çuditshme nga hiçi? Të paktën për ne që e shikonim kthej, sepse për Blendi ndoshta ishte diçka më e afërt sepse kishte qenë në Amerikë, dhe nisëm promovimin. Kjo në fakt më dha përparësinë e madhe ky libër dhe botimi më brapa dhe nga ëndra nga Imat, më dha përparësinë për të marrë të drejtën e dy librave të tjerë që do të vinë, që le të themi, ky është i pari që erdhi, të bëhesh nga Michelle Obama, dhe libri tjetër i shkruar nga Barack Obama për 8 vitet në presidencë. Në fakt Arlinda, çfarë ka të veçantë kjo grua? Sepse shpeshherë edhe kur është folur edhe nëse mund ta quajmë në mbretërimin e Barack Obamës, shpeshherë është folur për Michelle Obama, madje thuajse që ka patur dhe momente që ajo e merrte se thuaç skenën, sidomos në vitet e fundit më shumë se sa Baracku dhe ishte shumë në qendër të vëmendjes. Si mendon, cili ishte forca e saj? Cila ka qenë sekreti? Cili ka qenë sekreti i saj? Në fakt, Olona këtë e kupton shumë mirë kur tek lexon këtë libër. E kupton që në fillimin e rrugëtimit të Michelle Obamës, sepse në fakt e ka nisur në mënyrë kronologjike se shkruhet një memuar, është modeli normali një memuari, madje domethënë nuk ka eksperimentuar. Ka shkruar një memuar ashtu siç ai duhet të shkruar, pra sikur unë të nis të rrëfej jetën time nga qysh se kam lindur e deri këtu ku jam sot. Dhe pikërisht këtë lloj logjike ka ndjekur në shkruarjen e këtij libri, sepse jam e bindur katërcifrisht pavarësisht se më thon shpesh njerëz se mund se ka shkruar dikush tjetër se lind natyrshëm ke gjë. Jam e bindur që Michelle Obama këtë libër e ka shkruar vetë. Natyrisht redaktorët janë gjithandaj si në dora, edhe kjo patjetër. Kjo është një grua, le të themi, kjo është një juriste, kjo është një grua. Kjo është një grua që e formuar, e plotësuar ti dallonë, ndjen këtë, ndjen çdo rresht. Kjo ndjen edhe kur ajo ishte zonja e parë e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Ka dhe tani një zonjë të parë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, por nuk është krahasueshme me standardin që Michelle Obama ofronte. E flasim pak faktin që ata ishin i çifti i parë i zi në shtëpinë e bardhë, pra afroamerikan në shtëpinë e bardhë, zonja e parë afroamerikane dhe një model jo vetëm për po themi gratë afroamerikane, por edhe për gratë. Për të gjitha gratë. Në fakt kjo është një model dhe kjo është ajo gjëja që kjo në libër, dhe kjo në... absolutisht. Mm-hmm. Absolutisht. Pavarësisht se Michelle Obama dhe ti e kupton që her pas here përpiqet edhe ta shpjegoj vuajtjen e njerëzve të zi, domethënë faktin që ishte shumë e vështirë dhe ndjehej racizmi, madje jo pak herë ajo e përmend që prind gjyshrit e mi ishin kanë qenë sklever. Mm-hmm. E përmend këtë gjë sigurisht pa asnjë lloj kompleksi, mm-hmm. por me idenë që gjërat duhen thënë. Gjërat duhen thënë ashtu siç janë. Dhe shpesh herë në fakt ndjehet që në fillimet e veta, Michelle Obama thoshte që unë merresha për një grua idhnake, ka futur madje në thonjza, të zezë, për faktin që shpesher reagoja, kisha inat e shpreha, kisha gëzim e shpreha, domethënë e shpreha ashtu siç më vinte, pa dashur të qeni të jem politikisht korrekte. Dhe kjo ndoshta e ka bër Michelle Obama që të bëhet një figurë shumë e dashur, sepse ishte shumë e vërtet. Ishte shumë e vërtet të këndonte, të bënte karaoke, të kërcente, shumë një gjë e jashtëzakonshme, shumë e bukur. Ishte e vërtet të bënte ato pompat bashkë të tjerët. Ishte e vërtet kur flisë për shkollimin, pse? Sepse Michelle Obama e kuptoi që ishte vetëm shkollimi ai që do ta çonte përpara. Jo, thjesht rasti i saj, sepse nuk ishte thjesht një first lady Michelle Obama. Në fakt kam lexuar dhe kam botuar, kam pasur rastin me kënaqësi të botoj libra grash të para. Por ky do shikojmë foto të cilat janë pjesë e librit, gjithashtu mund t'i gjeni brenda në librin. Vërtet, një frymëzim për miliona gra. Domethënë, kjo është një frymëzim për miliona gra, po dhe burra, sepse ky libër duhet lexuar edhe nga burra për të kuptuar çfarë do brenda, për ta kuptuar një grua se si mund ta bësh të lumtur, sepse në fakt duket shumë bukur Michelle Obama flet shpeshherë edhe për bashortin e saj, madje edhe për pjesën e karrierës, le të themi,
Barack Obama, siç thot ajo, ishte një mendje fuqishme, domethënë unë do të mundohesha shumë dhe kjo ka një lloj sinqeriteti, domethënë një të vërtetë brenda vetes që të bën ta duash dhe më shumë. Sepse ai ishte thoshte një person që ishte e thënë që duhet bëj. Ishte e thënë dhe për arsye, domethënë të inteligjencës së jashtëzakonshme që ai kishte, po dhe të punës së palodhur. A çan pëlqen mua tjetër te ky libër, më pëlqen dhe fakti që këtu përmenden libra dhe mdhaja që këta njerëz, librat e shumtë që këta njerëz kanë lexuar, si njerëzit tjetër poshtë mos Barack Obama. Pra, njerëz... Dhe këta njerëz i shef her pas here dhe në përshkrimet e caktuara shef që janë duke lexuar. Çka të çon dhe të kuptosh të ky është frymëzimi në fundit, të marrësh një model dhe ta bësh të marrësh atë gjën që të mungon dhe ta përshtonden për të bërë po ajo që ti do të bësh. Jo më doje mos lexuar, duam të njëjtat gjëra. Edhe këtë që e kupton shumë mirë. Duke lexuar disa recension lidhje me librin, në fakt më bëri përshtypje që në këtë libër besoj do ma konfirmosh del Michel jo për të thënë që jam ish grua ose grua një ish presidenti dhe natyrisht kuptohet forcës dhe gjithçkaje që ti ke në atë moment sepse nuk është pak, por që gjithsesi ajo del edhe me dobësitë e saj. Ajo tregon për shembull momentin që për vajzat apo jo që kishte hallin e shkollës se si do trajtoheshin vajzat nëse do të arrinte të gjente jo para se të shkojnë tek vajzat në çift më pëlqyen shumë se ajo e tregonte që ne kemi shkuar tek një psikolog gjatë martesës sonë që kemi pasur probleme krizë martësore, vajtën te psikologu dhe dolëm më të lumtur akoma dhe jemi akoma bashkë. Pra janë disa gjëra që nuk ka patos në fakt, është vërtet nuk ndjen këtu një grua që thotë që unë jam shumë mirë me burrin tim, jam shumë i lumtur jam. Nuk ka asnjë lloj gjëje të tillë dhe prandaj tham vim prapë tek ajo fakti që ti ndjen që këtu ka shumë të vërteta. Kriza patjetër në fakt është shumë interesante sepse në fillimet e veta Michelle pavarësisht se ishte një grua që do të bënte karrierë, po nuk i pëlqente shumë për shumë të shkonte të vazhdonte punën tek Austin dhe Sidley and Austin, që ishte një nga firmat ku realisht edhe paguhej shumë, nuk i jepte atë kënaqësinë që mund të jepte një punë që ka të bëjë me njerëzit dhe me të mirat publike, dhe eksperimentoi shumë, por ndërkohë ëndra e saj çuditërisht në të paktën atë kohë dhe mënyra se si shpjegon ajo është shumë edhe e këndshme deri diku, madje të duket edhe e çuditshme, është që ëndra e saj ishte të vishte një fustan të bardhë dhe të kishte dy fëmijë. Domethënë, ishte si ajo ëndra e saj vajzës së kompleksit, pa kompleksin për të thënë që unë jam shumë diplomuar, jam shumë diplomuar në Princeton dhe Harvard. Dhe kjo është dhe një pjesë shumë e rëndësishme për që flet kur flet për diplomat. Alina, çfarë do thoshim për sepse kjo mund të shërbente për një model, sidomos për vajzat e reja. Ta ishin ëndrimtar që të rinj. Për çdo mosh, por flasim për ata që janë, po dakor, po kur këta ishin të rinj, Obama dhe Michelle, ta ishin ndrimtar, ishin aktivist, ta ishin njerëzit që nëse do të ishin sot Shqipëri do të kishin dalë në rrugë, në protesta, po themi për çështje ndryshme. Një model i cili sot në Shqipëri ta shikojnë edhe me, thonë, po këta të çuditshme. Por ky është modeli që mund të bëjë përfundosh zonja e parë në shtëpinë e parë. Është vërtet, është vërtet. Pikërisht, kjo pjesa e ëndrës dhe merret shumë gjatë. Michelle Obama gjatë gjithë, do të thë pa u dukur se po përqendrohet, por në fakt është duke folur për pikërisht për ëndrën. Shumë të bukura, ka momente fantastike në libër, ku shpjegon se si e nisën. Ma dhe ti kur dhe ku ishe bashkë, thua, po, këta naturalisht bashkë, nuk janë se këta janë me njëri tjetrin, sepse ky do bëtë, nuk ka asë një lojë, edhe kjo djehet, do me thë, edhe këto lidhjet... A iskishe para fare? Nuk ishte asë një gjë, në momentin që ma dhe, ajo të regon shumë bukur faktin kur këta levizni me këtë makinën që kishte një vrim, një makinë verë që kishte një vrim, të hapur poshtë, edhe ti thua, me një divan, shkan dhe një foto, aty që e kanë nxjerr ajo, do me thë, me një divan, kështu të rënd, të mbaruar fare, jeton dhe në kushte, pa i se ishte problem fare, do me thë, madje, Barack Obama ishte vërtet modeli edhe i rrëmujës, sepse kjo e thot, që në dëshirat e mia ishte një familje rregullt, me një shtëpi të bukur, me një kopër, ndërkohë që në fakt Barack Obama nuk është se ishte ai burri model. Burri model që ti do ta kesh si babain, domethënë shpeshherë ajo tregon madje edhe her pas here dhe me humor, po dhe me një lloj kështu pakënaqësie, faktin që i linte gjithë gjërat për tokë, që gjithmonë kërkonte atë strehën e vet, atë vrimën dhe hollë. Domethënë, ku të rinte vetë dhe të meditonte, të mbajte, a kishte mundësi të mbyllte vetë derën, që ku ti kur thye brenda, ti bie derën. Gjithë gratë kanë shumë problem. Janë shumë gratë, kanë shumë problem sepse janë padyshim se duan bashkë dhe duket se sa të ja ku i ke këtu Alina, duket se sa të vërtet janë dhe shumë është një çift presidencial që besoj do të mbahet më ngjat. Do të mbahet më ngjat dhe do mbahet më ngjat edhe për shkak të Michelle Obama. Po ky është një mision që nuk ka mbaruar. Michelle Obama nuk është një personazh i së shkuarës, le të themi. Është një personazh që do të dëgjojmë akoma prej saj. Mendoj që po.
për sa i përket politikës, sepse bëhet shpeshherë kjo pyetje apo a do futet në politikë? Nuk e di. Nuk më ha mendja, madje po ta shikosh që në fund fare në një takim që bëri në fund Barack Obama në Berlin, nuk e di se ku, i bën këtë pyetje, do bësh pra president, jo vetëm nëse ndahen nga Michela, kështu nuk më bën shumë sens që Michela të doj, por sigurisht në pjesën të gjitha sfidat që ajo nisi teksa ishte zonjë e parë, duket që po i vazhdon. Tani e ka lidhur shumë me promovimin e librit, i cili po është për një sukses i jashtëzakonshëm dhe Michelle Obama po përdor shumë për bamirësi, madje tha nuk kanë çmtuën që thon lekë, nuk realisht nuk më duan që thon miliona dollar, sepse 10 milion kopje ka të shitura vetëm në Amerikë. Janë shitura vetëm në Amerikë. Dhe shifrat janë kështu të jashtëzakonshme në Itali, në Gjermani, në gjithë Evropën, po themi. Ai gjithë botës, i flet gjithë botës, personazh global. I flet gjithë botës. Funksionojnë ndoshta edhe për këtë arsye. Mirë, pra një libër shumë interesant, ja u sugjerojmë vërtet sepse ke se çfarë të mësosh, me siguri që sidomos gratë, vajzat mund gjejnë veten e tyre këtu në një moment ose në një tjetër, kështu që lexojeni sepse ja vlen, ë, të bëhesh nga Michelle Obama. Pra është libri i më i fundit që ka dalë nga Dudaj në botim. Faleminderit Alinda. Faleminderit juve. Faleminderit Gjermani. Okej, mirë.